Të vish në Korçë për të kaluar festat e fundvitit, duhet të kesh bërë një rezervim që në fund të nëntorit ose në ditët e para të muajit dhjetor. Këtë vit, rezervimet për datat 25 dhe 31 dhjetor janë mbyllur që prej 1 dhjetorit. Këtë gjë e pohojnë dhe operatorët turistik në qytet, të cilës shprehen se jo vetëm këto dy data të rëndësishme në fundvit, por dhe të gjitha fundjavat janë të rezervuara. Prej gati më shumë se 10 vjetësh, Korça është destinacioni më i preferuar turistik në vend. Korça di çfarë t'i ofrojë një turisti që e viziton. Këtë vit, qyteti i është shtuar dekori në Park Urinia, por nuk mungon dhe patinazhi për të apasionuarit. Rezervimet ne paraprakisht kemi marrë rreth 2 javë më parë për si për Krishtlindje dhe për vitin e ri. Kryesisht kemi pushues nga Tirana, nga Durrësi, nga Vlora dhe fundjavat gjithashtu kanë qenë mjaftueshëm. Madje ka patur kërkesa dhe për datën 24 dhe për datën 1 dhe 2 në vazhdim, siç janë edhe ditët e pushimeve. Darda apo Skopoja kanë qenë të rezervuara që në fillim të muajit dhjetor. Këtë vit, Bora ka hedhur mantelin e saj të bardhë në fshatrat e sipër përmendura, ndaj dhe turistët do ndjejnë kënaqësi akoma më të madhe në fund vit.